Partia Demokratike ka denoncuar publikimin e tezave të prodhimit të gjuhës shqipe drejtërsisë këtë të shtunë, përpara se maturantët të futeshin në provim. Deputetët Lofter Gështenja dhe Luciano Boçi përmes një postimi në Facebook kanë reaguar lidhur me skandalin e publikimit të tezave duke theksuar se edhe këtë herë ndodhi e njëjta gjë si një vit më parë. Nuk ishte si të ndodhte ndryshe. Teza e maturës së letërsisë përsëri del nga klasat për shkak të paftësisë dhe korrupsionit njëkohësisht të atyre që janë përgjegjës. Për të mos u bërë pjesë e kësaj katrahure mature, vetëm për fakt po postoi një fletë të provimit. Nga ana tjetër, Gështenja shkruan se teza u publikua rreth një orë përpara se maturantët të jepnin provimin. Sot nga ora 10 deri në 12:30 maturantët po japin provimin e letërsisë, edhe pse është totalisht ndaluar, para një ore ka dalë teza e provimit. Ky është arsimi që kemi, ose arsimi që duam sot në Shqipëri. Këtë të shtunë, 38.000 maturantë nënshtruan provimit e letërsisë dhe gjuhës shqipe. Ndyshime ka se teza e provimit mund të ketë qarkulluar qëmbrëmjen e së premtes. Lidhur me këtë skandal, pritet një reagim nga Ministria e Arsimit, gjë që ka munguar gjatë këtyre orëve.